këtu në studio, ata që na ndjekin në këto momente, por një përshëndetje veçantë, ardit edhe publik i shkon motrave të nderuara rreth Koceri nga Kosova, të cilat realisht të ndodhura para një presioni dhe intimidimi të jashtëzakonshëm nga pjesa tjetër e cila u përmend prej tyre, unë sot publikisht i drejtojmë edhe njerë, si zonjës Krasniqi, ashtu dhe zonjës Violeta, bëni kujdes me intimidimin kundrejt ishkunatave tuaja, të cilat kanë ardhur këtu dhe kanë thënë një të vërtet të tyre. Nëse ju keni një të vërtet tjetër zonjë, nga kjo që është thënë në këtë sal, unë njoftoj publikisht të vini, të thoni, t'ju dëgjojmë, dhe nëse është e vërtet që ju keni të vërtetën tuaj ndryshe nga ajo e zonjave, ne jemi kaq korrekt sa t'ju themi publikisht më fal. Po më fal nuk ka nëse ju nuk përballeni. Tani nëse keni zgjedhur profile falso, emra të rrem, që t'i drejtoheni personit tim dhe motrave tuaja, edhe njëherë po ja u them publikisht. Unë do t'jem pjesëtare në të gjithë seancat gjysore që do ndodhi në Prishtinë. Dosja e motrave dhe ishkunatave të tuaja, zonja Violeta, është tek unë. Unë jam përfaqësuesja ligjore me prokur e zonjës Barie, e zonjës Remzie, Sadie dhe Faik Retkoceri bashkë me zonjën Metie Retkoceri. Pra e tërë familja Retkoceri mbrohet nga Eni Çobani. Më lejonit falenderoj gjyqtarin e shkallës parë, Bujar Dobërdolani, ku jo një javë më parë ka dhënë një vendim të jashtëzakonshëm, ka bllokuar pasurin që kjo zonjë ka marrë në përmjet ati veprimi në paranotere zonjës Evdije Krasniqi. Pra jo pronë, zonja Violeta, bashkë me zotin Bardyl e keni të bllokuar, nuk e shisni dot, nuk e lëvizni dot dhe deri në përfundim të gjykimit do të shikojmë se ku do shkoj kjo pasuri. Unë mendova që ne kemi zëmër dhe shpirt, por në qoftë se kemi zgjedhur të flasim me atë gjuhë që ju keni zgjedhur të flisni në përjete sociale, unë do t'ju vë përballë ligjin dhe askënd tjetër. Do përgjigjeni për para ligjit. Çfarë i keni marrë Faik Retkocerit dhe Metie Retkocerit, do t'ja ktheni deri në një. Faleminderit dhe njerë gjyqtarit Bujar Dobërdolani dhe në seancat e ardhshme ju premtoj publikisht që do t'jem pjestare bashkë me avokatin nga Kosova, do t'jetë Eni Çobani, zonja Violeta dhe zonja Sevdije. Do t'jem në çdo seancë në Prishtinë. Në qoftë se në Tiranë s'vini dot, do vi unë në Prishtinë, më keni atje, më prisni dhe do t'i takoj publikisht dhe privatisht. Faleminderit. Më falni, por në emër të dashurisë, besimit, mbështetjes të gjithë këtyre njerëzve që ju shikoni në këto seanca, unë kam detyrim moral dhe përgjegjësi ligjore t'i shkoj gjërave deri në fund. Dhe deri në fund Eni Çobani do të jetë në zgjidhjen e çdo problematike që ju shikoni në këto seanca. Edhe njëherë faleminderit të gjithë shqiptarëve për urimet e ditëlindjes time që keni mbushur faqet e Facebook-ut dhe rrjeteve sociale. Ju falenderoj shumë. Dje ka qenë ditëlindja ime. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.